Donaldi mbyll gojën banorve në lidhje me Borën. Jam këtu për tjetër gjë. Emri moderatores së njohur Bora Zemani është përmendur shpesh herë brenda shtëpisë së Big Brother për shkak të lidhjes që ka patur me Donald Veshaj. Ardhja e Borës në program duket se ka nxitur akoma më shumë diskutimet brenda shtëpisë. Këtë herë Bora është përmendur nga ana e Monikës. Kjo e fundit deklaroi se Semi dhe Donald janë futur me skenar në të cilin është bazuar dhe ardhja e Borës. Në lidhje me këtë bisedë ka reaguar Donaldi, i cili ka kërkuar që emri Borës të mos përmendet më në program dhe se në Big Brother ndodhet për arsye tjetër. Fillimisht do doja të flisja në situatën në lidhje me Borën që përmendet non-stop. Unë prandaj dhe thash më përpara no comment. Nuk dua ta diskutoj më atë situatë, ndoshta edhe përdoret për keq. Është një gjë që më përket mua dhe asaj. Unë i shpreha ndjenjat e mia, gjëra që doja të bëja, i bëra dhe unë nuk dua të komentoj më, se jam këtu për tjetër gjë, është shprehur aktori Monikës.